Nga Boris Muñoz, erërat e rënies së demokracive nisën të frynë shumë kohë më parë. Shumica e qeverive demokratike po festonin ende globalizmin e pas luftës së ftohtë dhe Shtetet e Bashkuara ndoqën misionin e tyre për të demokratizuar lindjen e mesme, duke filluar nga Iraku, qoftë edhe me çmimin e një lufte të pajustifikuar. Larry Diamond, 73 vjeç, sociolog i Universitetit të Stanford dhe ekspert i autoritarizmit, ishte ndër të paktët që vuri re ngritjen e një brezi të ri liderësh populist, figura si Hugo Chavez, Viktor Orban e deri diku Vladimir Putin, po shfrytëzonin procese demokratike për të gryer vetë demokracinë, duke e konsoliduar pushtetin e madh brenda degës ekzekutive. E ashtu quajtura autokraci elektorale nuk ishte as e izoluar dhe as e rastësishme. Kishte një model strategjish jo liberal dhe emërues të përbashkët, një manual të cilin Diamond e quajti programi 12 hapash i autokratit. Kjo çështje u debatua shumë midis akademikëve, të cilët diskutuan koncepte si regjimet hibride dhe autoritarizmin konkurrues, por ndërsa virusi autoritarist nuk kishte infektuar ende demokracitë e mëdha të Perëndimit, pak prej tyre morën seriozisht kërcënimin. Më pas Donald Trump u ngjit në pushtet në kombin më dominues ekonomikisht, teknologjik dhe ushtarak në botë. Që nga kthimi i Trump ka pasur një shqetësim të madh mbi demokracinë në SBA. Paul Krugman flet për një autogru shteti, të tjerë thonë se Shtetet e Bashkuara po bëhen si regjimet amerikano-latine. Në librin tuaj Erërat ju e paralajmëruat rënien e demokracisë në SBA. A jeni i shqetësuar për atë që po ndodh? Jam shumë i shqetësuar. Tashmë kemi hyrë në fazat e hershme të një krize kushtetuese, që me siguri do të përkeqësohet akoma më tej. Trump aspiron të jetë një sodimtar autoritar, të zhdu kontrollet dhe ekuilibrat, të dobësojë dhe të friksojë psikologjikisht opozitën dhe kritikën dhe të dominojë peizazhin politik, një lloj si Orban në Hungari, Erdogan në Turqi dhe Modi në Indi. Është e jashtëzakonshme shpejtësia me cilën Trump po ecën drejt krijimit të një pushteti presidencial absolut dhe për të dobësuar e madje eliminuar agjencitë autorizuara nga Kongresi, gjë që ai nuk ka autoritet ta bëjë sipas kushtetutës, pra po shkel ligjin, normat dhe procedura demokratike. Gjykatat kanë lëshuar urdhra dhe në raste të caktuara ai po ignoron ato. Tani për tani jemi në fazat e hershme të një projekti dhe një lëvizje autoritare të jetë shqetësuese. Në ideologjinë e organizimin, mentalitetin dhe aspiratën e lëvizjes MAGA ka elemente të fashizmit, por nëse thjesht përdorim emërtimin fashist, ai mund të bëhet refleksiv, jo historik, i pasakt dhe polarizues. Viti 2006 e përmbysi prirjen që kishte ekzistuar që nga fundi i luftës së ftohtë në vitet 90-2005, ku shumë më tepër vende ishin të lira se autokratike. Gjatë këtyre 19 viteve ne kemi parë një model klasik të prapësimit të demokracive. Një president zgjidhet në mënyrë legjitime përmes zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Më pas ai mendon se pushteti që i ka dhënë kushtetuta e vendit, me kontrollet dhe balancat e kufizimet e saj, nuk është i mjaftueshëm. Dhe ai nis procesin e reduktimit të lirisë për gjithë aktorët e pavarur në shoqëri. Ai po lëviz shumë shpejt, ka një projekt shumë ideologjik se erën e kaluar, quhet teoria e ekzekutivit unitar, e cila mund të emërohet edhe si teoria e presidencës perandorake. Ajo thotë se presidenti mund të bëjë çfarë të dojë, se zotron dhe kontrollon të gjithë qeverinë federale, se në burokraci s'mund dhe s'duhet të ketë asnjë aktor të pavarur, që të gjithë, në gjithë shtetin administrativ që ai e urren, duhet të tregojnë një besnikëri absolute personale dhe politike ndaj tij. Tani Trump po i kërcënon republikanët në Senat dhe Kongres për besnikërinë e të cilëve ka dyshime. E kam fjalën për kërcënimet me vdekje që po marrin anëtarët e Kongresit, në cilat janë shtuar 2 vitet e fundit. Disa republikanë në Kongres dhe disa zyrtarë zgjedhor janë të shqetësuar për sigurinë e tyre fizike. Nuk mund ta kuptoni fashizmin nëse nuk kuptoni rolin e kërcënimit me dhunë fizike në friksimin e njerëzve dhe pamundësimin e rezistencës së tyre. Trump ka hequr mbrojtjen e shërbimit sekret njerëzve që e kanë hetuar në administratën e kaluar. Ai po u dërgon një paralajmërim, tamam si një bos mafioz. Ai dëshiron të jetë diktator për 4 vjet dhe do donte të vazhdonte edhe më tej, por nuk mendoi se ai do të jetë në gjendje ta bëjë këtë. Nuk ka shanse që të kalojë ndryshimet kushtetuese që synon. Projekti i tij afatgjatë do të përballet me shumë sfida, por tani për tani mund të bëjë shumë dëme.